Jemi rikthyer sërish në apartamentin 2XL. Bëjmë në skenë Julian Deda. Juli t'i ke hapur një radio, por nuk ke audiencë. Kështu që të duhet diçka e fortë që të fitosh popularitet. Okej, ta bëjmë radio ne këtu. Ja, se jemi këtu, ja. Andrea, ti je i ftuar tek programi Julit. Të dashur... Juli. Si je? Me punumër, bla. Si je? Mirë, qa ka? Më tërguan këtu për të ty. Kush të tërgoj mu? Më tërgoj me miku jot, Besua. Besua? Po. Besua. Ua, ua. E më fa ik gjendju Julit, tha se... Mirë. Okej, dakor, se po bëj një emision radio në tashi. Adi këtu. Ku të duash, ku duash? Po s'kalo aty! Ama kalo, se bëjshë ka. Gjo, po bëj një emision radio në tashi, dhe është emisioni imi parë dhe duhet ta hap fort, e kupton? Direkt. Do më thonë ti duhet t'jesh një intervistuar imi parë. Po për këtë pun ka mardhur. Edhe babe bi, bu. Mos e, shikot, lutëm. Mos përmënd që je nga Erseka se na... Po mos përmënd nga Erseka, unë nga Erseka jam se të thimë. Po mos përmënd, mos bulga... Gati. Miqë të radios, mirë mëngjes, jemi këtu sot me një personazh të jashtë zakonshëm këtu. Po, ky është Andrea nga... Që ma kanë shkruar këtu, që smetë meshme. Po, Andrea nga Erseka jam... Nga jugu i Shqipëris, nga juglindja Shqipëris, ekskluzivisht që në nga tregoj për jetën e ti, prej superstari. Andrea? Atere, unë... Që të them unë, Juli, tani? Unë kam lindur në jug të Shqipëris. Kam lindur në jug të Shqipëris, 8 klasë shkollë kam bërë. Qa të them tjetër, më Julia, kemi, nuk kam bërë ushtri se kam qenë në peshë. Kam qenë emigrant në Greqi, po kur yri euro ja u këthujem këshumë brapa. Nga mali Gramozit kemi kaluar natën. Ke vapë, qarë ke që bënë këshumë? Jo, më s'kam vapë, rritëm, se është radio dhe nuk duron... Po me rritëm, po mundohem, qarë të të thotë vajtë... Të dashur... Në Greqi, njofa një greke, aty ishte goca afendikojt e pronarit, aty ndryshoj pak fati jetës time, për 2 dit e shtypi makina, prap u ktheva në jug të Shqipërisë. Bukur, atëherë, juve jeni nga... Në jug lindje. Nga? Nga Erseka. Që po, ose të, defekt teknik të në radio, e ndërpresin për pak momente e transmitimin, dë gjoni një këtë... Po pse të ndërpresin? E, qërë. Po pse qërë? Po e kërë dreqë, po se më digjerojme emisionin. Po si digjerojme emisionin, unë e rrda për të të bërë ndërë, mo. Iko, gjenë tjetë, gjenë kap qa gjesh rrugat jetës. Po qërë të gjesh se unë jam nga Erseka, unë kam vetëm ja dyshok kam këtu. Po dyshok, silë dyshok. Ti sjell ata? Janë intelektual ata. Po ata janë njesha, jo intelektual. Njesha, silë qik. I duam shumë ata, Juli. E mora vesh, mërë për hec. Po ja mo shikoj edhe sa do t'i duam. E mora vesh, mo se me luajt e mendesh. Po njesha. Visjan, Egi, ju keni nevojt të promovoni suksesin tuaj, kështu që ju intereson kjo radio, është ndërkomtare, gjohet në gjithë botëm. Të ndërrua spektat... Hey man, relax man. O plego, do vini në emisione? Hajde bro. I'm fucking stuck man, somebody move me baby. Hajde, yeah, thanks baby. Hey. Yeah, what you doing baby? That's my name, MC fucking motherfucker. Hello motherfuckers. Yeah baby. Hajde. That's my friend, okay. DJ hey, Trump. Hey yo, father muck up. Yeah, well done baby. Okay. Oh. Yeah, what's up my friend? Uluki. Yeah, no problem. Atër! Yeah, come on, babe! Yeah, what you doing? Shake it up, motherfucker! Yeah! Ah, motherfucker! Oh, yeah, baby! Oh, yeah, baby! Oh, yeah, baby! Yeah, come on, what you doing, babe? What you doing? With this deposit! So I ball so hard, motherfuckers wanna find me. First thing I gotta find motherfucker! You ain't to a motherfucker like that, can you please remind me? Ball so hard, this shit crazy. Y'all don't know that don't shit phase. And as we go, 0 for 82, when I look at you like this shit gravy. Ball so hard, this shit wet. Yeah, very nice radio, baby. We hope we are not on TV, baby, yeah? How you doing, man? Jemi në radio, Quna. Është radio, nuk është TV. Radio, nuk na shef njëri, vetëm na dëgjojnë. Po s'kemi hyrë akoma në transmitim. Tani do hyrë në transmitim. Gati, t'ju bëj një intervistë për jetën, për gjërat flak fare. Thank you. Hey, yo, father mucka.
Yeah, yeah. Vazhdojmë. Atëherë. Yes, babe. Atëherë të nderuar, gati, gati. Atëherë. Yeah. Të nderuar, ne do të dëgjojmë si mi kthyer këtu në radion ton dhe kemi një çift shumë simpatik këtu të ftuar. Të ftuar janë dy Yeah, yeah, rappers, dy hip-hopist të shquar të ditëve tona. Është le të prezantohen vetë ju jeni? My name is MC Fucker Bitches. MC Fucker Bitches edhe DJ Trump Man. DJ Trump Man. Pra janë dy rapistët më të më në zë të kohës, për momentin këtu tash në Tiranë. Dhe neve kemi ftuar sot për të hapur këtë emision, këtë edicion të parë të emisionit tonë, për t'i bërë disa pyetje. Ne kohë kemi edhe numrin ton telefonit 0900 800 700 500. Edhe ju mund të dërgoni mesazhe për çunat, për t'i pyetur, për flak fare. Don't worry, man. Okay. Atëherë. What you doing, babe? Atëherë, let's filloj me MC Motherfuckerin, du? No motherfucker. No motherfucker. Just MC Fucker, bitch. MC Fucker. Yeah, babe. Atëherë, e dashur MC Fucker, çfarë është, besoj se gjithë janë interesuar të dinë. Yeah. Çfarë është hip hopi për ty? Yeah. Hip hopi për mua është si ujë për ty. A është pikërisht përgjigja që prisja të bëje flak fare? Hip-hop për mu, si ujë për ty, ujë për ty, hip-hop për mu, hip-hop për mu, ujë për ty, bek, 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 a je to të do pa ujë, pa ujë, si to, hip-hop për mu, shik i dam, pi, bira në gjëfruta, shik i dam, bebe. Okej, okay, atëherë le të kalojmë tek DJ Trump këtu. Kush është sekreti i suksesit tuaj? Op. Op, plak, shiko, meni ilaçet parë në punë. Edhe njëherë, cili ishte suksesi Let me explain. Sekreti i suksesit tuaj. Dakor, dakor. Atëherë, i dashur ju ishit MC Fucker, pra. Atëherë. Cila është marrëdhënia juaj me gocat, me femrat në përgjithësi? Yeah, kiss my balls, kiss my balls. Oh, man, yeah. I gotta say that. Me mua e kishe? Yeah, me gocat, me gocat. Don't worry, it's a way to say certain things. You know what I mean, motherfucker? Yeah, babe. Now, okay. What did you ask? Më fal, më ka ardhur një mesazh, t'ju lexoj. No. Çunat janë fantastik. Çunat janë thotë fantastik, thotë. Jam Landi nga Lushnja, thotë çunat janë fantastik. Edhe mi bëj të fala, mi pusë dy. Jo Lando, nuk kam mend të pusë. Rrofsh plak, rrofsh. Vazhdojmë, rrofsh, faleminderit. Rrofsh plak. Je? Çfarë janë femrat për ty? Femrat për mu janë gocët the bitches. Femrat për mu janë gocët the bitches. Femrat për mu janë të gocët të bitch. Okej, okej. Femrat për mu si janë të gocët të bitch. Just femrat për mu si janë të gocët të bitch. Hey, femrat për mu si janë të gocët janë bitch. Janë të gocët janë bitch. Çka kanë të njerëz? Ja, babe. Po juve, për juve, çfarë janë femrat për ju? Çfarë nërkupton një femër? Flak fare. Op. Flak, nuk kam su shqip kërë? Vazhdojmë. Urdo. Lele, s'ka problem. Okej, okay, dakor. Bukur, atëherë, pse keni zgjedhur pikërisht hip-hopin? Pse ju për shkak nuk keni zgjedhur rock, po themi, apo alternativ? Oh. Apo, le ta themi, reggaetone. We are the best, baby. Yeah, you know? Përveç saj. Yeah. We fuck everybody, man. Do you know what I say? We fuck everybody with a stick. You know what I say, baby? We fuck them all. You know? Tell them something, baby. Po thot që ne bëjmë kaluçin. No, we break. Jo, partneri juaj sapo tha që ne i rrafim gjithë apo? Yeah. We break their legs. Shikoj, ju nuk break their legs. Ju lutem çuna, fal se këtu në Shqipëri ka lloj-lloj grupesh, ka grupe. We don't give a fuck, man. Yep, po ka grupe rapi që po zihen me njëri. We don't give a shit, man. We are the best. Yep, i shkeli me kom dalë gjithë, nuk na flas fare. Fal se ka ardhur një mesazh. Ha. Na ka ardhur një mesazh? Ha. Atëherë, po ju pres poshtë të dyve. Po ju presim, ja, po ju presim, thot poshtë të dyve, t'ju shdëpim në dru, noizi dhe stresi. Po më rëpë shpi! Që kanë pasku, ej! Po më rëpë shpi! Po e keni kartë e rëpën!
Ta ka rapën! Qajri të bomë? U me rëmë shpje, nësi me stresin! Qajri të bomë? Nësi me stres! Po stonë gjemë, se janë shokët tanë, mo stonë gjemë! U me rëmë shpje! Po qajri të bomë, rëmë? Po hajde mi e pësi fucker, hajde! Më falli si! Hello! O, Pepi! Më falli! Erdhëm! Sepse ishte një keq kuptim! Po! Ne nuk doni të flisim keq për qunat! Më falli, edhe njerë, qëfar pune bëni zakonisht? Unë jam shofer në sanatorium. Po juve? Basani, punoj part-time shqic balokumesh. Shumë, shumë bukur. Edhe call center ku s'ndalin lekët, kene vërë për një kërë alëri, ciao, ciao, italiano, pronto. Ta shiquna, kjo ishte një mesajji sa juar nga u, nuk është të pojo prejt njëri atje. Ja pra, kjo ishte emision jonë për sot në këtë radio, kjo emision... Leti për cilë, quna për një duar të rëgjitje, farëndet, farëndet. Farëndet, farëndet. Pandit. I përcjellim me një duar trokitje e qunat.